Fushata e ndihmave për familjet në nevojë, ndërmarrë nga presidenti i grupit Eurosig Insig dhe UBA Bank, Kadri Morinaj, arriti në Gramsh. Në bashkëpunim me kryetaren e bashkisë Klodian Taçe, ai ndërtoi një shtëpi për një familje me 8 persona në vështirësi ekonomike. Ndërkohë që këta 5 fëmijë, 6 muaj më parë, kanë humbur edhe nënën. Zot, më trajë gjimtar me nipa bembesa. Ashtu si ti ke burr, rrofsh. Faleminderit. Dhe mos u ndje kesh fare, po ndjehem shumë i lumtur. Ndjehem shumë i lumtur, fëmijët të punojnë, do vinin nga fshati këtu, pastaj më vonë do fillojnë të shkollohen, të hesin përpara. Faleminderit, më vjen një shans. Kalamajt. Projekti nisi në mesin e muajit prill në një tokë të siguruar nga bashkia. Banesa për 150 metra shkatror u ngri dhe u mobilua për 3 muaj, ndërsa familja e mori atë dhuratë për Kurban Bajram. Zoti Morina dhe grupi Eurosig Insig.